Alicia reagon për herë të parë pas publikimit të fotove të Albit me një vajzë tjetër. Kohët e fundit ish konkurenti e Albi Dhima ju publikuan disa foto ku shihej në krah të një vajze të panjohur, së bashku me Alvisën dhe bashkimin. Kjo ka ndodhur si pasoj e hakerimit të Instagramit të Alvisës dhe publikimit të gjithë bisedave të saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me konkurentët e programit, së fundmi mbi këtë ngjarje ka reaguar dhe Alesia, vajza për të cilën ajo deklarua në emision. Ajo tha edhe pse ishte ajo e cila është gjykuar në marrëdhënien mes tyre tashmë si pasaj, ka dalë e vërteta. Jam gjykuar tani e vërteta ka dalë në fund sepse ai kishte një tjetër. Ka qenë i lidhur gjatë kohës që ka qenë në emision, sepse kanë dalë fotot. Është përhapur nëpër portale, kanë dalë fotot e tij, dy ditë para deklarimit. Unë nuk po akuzoj dikë, po po them atë që kam parë, siç ai flet çdo gjë nëpër intervista. Gjëra të tjera që unë të them të drejtën nuk i di. Por gjithsesi, koha i vërtetoi të gjitha. Thank you.